Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri. Përshëndetje për gjithë ju miq të emisionit Bisedë me mjekun tuaj. Do të flasim sonte për një tjetër temë që besoj do të jetë e dobishme për të gjithë ju. Do të ndalemi tek roli që ka psikologu në institucione shëndetësore dhe njëkohësisht në institucione arsimore. Duke u ndalur edhe në një pikë tjetër që ndërlidhet me psikologjinë e që ka të bëjë me zhvillimin emocional, me prindërimin pozitiv. Do të marrim porositë dhe këshillat, mesazhet nga e ftuara profesionistë sot në emisionin ton për të pasur një jetesë ku të gjithë ne do t'i luftojmë tabu temat dhe komplekse, do të paraqitemi në psikolog në raste të nevojës për të qetësuar apo për të shëruar kushtimisht tën përveç pjesës fizike edhe pjesën psiqike ose edhe shpirtin. Për të folur për këtë temë, ne kemi nderin dhe kënaqësinë që të na nderoj në emisionin ton psikologe në Spitalin Klinik të Tetovës, Dunja Fllaza Jusufi Saliu. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje Ariana, mirë se jeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve që na nderoni dhe faleminderit për kontributin në adresë të shëndetit të qytetarëve. Le ta fillojmë me atë se çfarë paraqet zhvillimi pozitiv, për të vazhduar pastaj për të folur edhe për temat të cilat pak më herët I përmenda. Po zhvillimi pozitiv është element goxha I rëndësishëm për të vëmendësuar gjeneratave të reja, fëmijëve të japim një hapësirë të shëndosh, të krijojmë një mjedis të shëndetshëm ku mund ata të zhvillohen. Qasja edukative në këtë rast mund të them se dallon pak pi edukimit tradicional me të cilën ne jemi të mësuar. Është një qasje që jep fokusin e ka të komunikimi I ngrohtë me fëmijën. Fokusin e ka të jepet fëmijët hapësirë të ndëgjohet. Fokusin e ka të mos ndëshkohet. Për të zhvilluar aftësi sociale, për të zhvilluar vetbesimi, për të zhvilluar inteligjencë emocionale. Fokusi është gjithashtu edhe shumë tek inteligjenca emocionale, që zakonisht ne si shoqëri mund të them në kulturën tonë pak më shumë e kemi fokusin tek inteligjenca kognitive, ke inteligjenca njohëse. Na pëlqen më shumë preferojmë të mësojmë, të marrim dituri, të marrim teori dhe e harrojmë se sa e rëndësishme njëkohësisht është edhe inteligjenca emocionale. Është e nevojshme të rritim vetdijen në këtë nivel për shkak se hulumtimet dhe shkenca na tregon se njerëzit që kanë të zhvilluar inteligjencën emocionale realisht janë shumë më të aftë dhe kanë shumë arritje edhe në jetën profesionale, arritje shkencore, por edhe në jetën private, pasi që aftësitë janë komunikimi është shumë më I mirë, vetbesimi tek ato është shumë më I lartë. Arrin të bëjnë bashkëpunime me njerëzit, arrin të bëjnë të ndryshojnë komplet jetën dhe mendësinë në shoqëri. Do të thotë për t'u mundësuar fëmijëve një lloj të zhvillimit të tillë, patjetër është atë që thash më herët, hapësirë të kenë të ndjehen të sigurt. Si ndjehen fëmijët të sigurt? Fillimisht në mesin ku jetojnë, duhet t'u jepet dashuri pa kushte. Do thotë asnjëherë mos vihet në pikpyetje dashuria e prindve, do thotë të jesh I pranuar sido që të jesh. Tek ne në kulturën tonë, do thotë edukim tradicional shpeshherë është nuk të dua nëse e bësh diçka. Ne e shprehemi ose vërtet prindi nuk e don fëmijën. Mirë, po qasja është I gabuar. Prandaj ne e vëmë fokusin tek ajo se mos përdorim të tilla. Do thotë që fëmia çdo herë të ndjehet I dashur dhe mos ketë kushte për atë se si je të. Ajo është fokusi do të thotë tek prindërimi pozitiv. Të ndalemi pak edhe te ajo që si mund të inkurajojmë zhvillimin emocional të fëmijëve përmes metodave të prindërimit pozitiv. Ne përmenda më herët se do të qasja e ngrohtë, komunikimi, të jemi të aftë mundemi vërtet të ndëgjojmë fëmijët se çfarë kanë për të na thënë. Të mundemi shumë I rëndësishme është të t'i lejojmë të ndjejnë gjithë korpusin, gjithë spektrin e ndjenjave me të cilët ne realisht jemi të krijuar. Na ndodh që shkakton një lloj frustrimi tek të rriturit kur shohim se fëmia është I inatosur, nuk na pëlqen, mundohemi çdo herë t'i parandalojmë, nëse qahen mos qaj. Realisht I lejojmë ta ndjejnë lumturinë, mirë po I ndalojmë kur duhet të ndjejnë edhe spektrin e emocioneve të tjera, kur janë të trishtuar, kur janë të inatosur, kur kanë tantrume, kur I kanë ato shpërthimet emocionale. Do të thotë qasja tek ky lloj prindërimi është se ne duhet ato t'i mirëprisim me ngrohtësi dhe duhet t'i përkthelim. Kjo nuk do të thotë se ne në këtë lloj prindërimi nganjëherë pejanash duket se po I lazrojmë fëmijët. Nuk do të thotë se ne nuk u vendosim kufi. Duhet shumë të jemi të qartë kur vendosen kufit, se kufit janë të rëndësishëm për fëmijët.
Dhe kjo nuk do të thotë se ne do plotësojmë kërkesën që e ka fëmiu për në atë moment, por do të thotë se japim validim ndjenjave që i ka. Për shembull, don të rrihem më gjatë dikundi, i them po, e kuptoj se shumë të rrihet dhe të kuptoj se të qahet. Do shtë edhe unë dhe kisha qaj në vendin tënd, mirë po tani është koha, duhet ne patjetër të shkoj. I vendojmë kufit, mirë po atë bëjmë me dashuri. Dhe është në rregull nëse qahesh. Nuk e kemi, do të thotë nuk i shtipim ndjenjat. Për të inkurajuar, gjithashtu është e rëndësishme prindit të ketë qartë se në këtë lloj edukimi realisht fokusi nuk është tek fëmia, është fokusi tek ne. Roli i prindit është të jetë, të them, një termostat që i rregullon sjelljet e fëmijëve. Jo të jemi vetëm ai termometri që e matën sjelljen edhe e gjikon. Jo. Fëmijët nganjëherë janë zjarr gjatë shpërtimeve emocionale që i kanë. Atëherë ne duhet të jemi ujti që ato duhet t'i qetësojmë edhe duhet të gjejmë mënyra me të cilat as pak nuk dëmtojmë integritetin e fëmijët, edhe ta kemi qartë se realisht fëmiu është një individ dhe duhet të respektohet dhe të kemi dinjitet ndaj tyre. Nuk duhet të presim të rritet për të respektuar. Do të thotë është në rregull edhe nëse ne gabojmë të kërkojmë falje që ato përmes modelimit, përmes sjelljeve tonë të mësojnë sjelljet e tyre. Edhe gjithashtu është me rëndësi ta ceki se çdo herë duhet të kemi parasysh se para vetes kemi një fëmijë. Dhe se pjekuria e trurit ka ato nuk është e njëjtë me prekurinë tonë. Edhe disa sende janë procese për të cilat ata kanë nevojë. Do thotë vetë rregullimi i emocioneve, i sjelljeve është një proces që mësohet. Zakonisht kur ndodhin ato tantrume, do thotë që janë shpërtime emocionale, ato mund të zgjatin edhe ka një orë. Nëse ne kemi qasjen e duhur, me kalimin e kohës ato vetëm zvoglohen. Dhe nëse marrin ato për gdheljen tonë të duhur, me kalimin e kohës ato mësohen se si të vetë rregullojnë ato ndjenja. Edhe pritjet tona që i kemi ndaj atyre duhet realisht të jenë të përshtatshme për moshën që ato kanë. Dhe mos kemi pritje, ka një herë them unë kur bisedoj me prindërit, ashtu siç nuk presim për një peshku të dalet të ngjitet në dru, ashtu nuk mund të presim edhe për një fëmijë 2 vjeçar që të vetë kontrolloj emocionet edhe të reagojmë mos qaj, turpësh, mos bën kështu, më mbarove, më turprove. Do thotë mos e përdorim turpin, fajin, si mjete, manipulimin emocional, nuk të marr, nuk të dua, mos i përdorim këto elemente për të ardhur deri tek sjellja e dëshirueshme që duam ta marrim për fëmijën. Po të japim një ngrohtësi dhe të japim kohë procesit. Ja, një porosi mjaft e duhur për të gjithë prindërit, besoj. Cilët janë sfidat dhe vështirësitë që më së shumti përballen prindërit, le të themi bashkëkohor ose në kohën e sotme? Besoj që bash është një sfidë pasi që jetojmë në kohën e digitalizimit, dhe ndikimi i teknologjisë është shumë i rëndësishëm. Po, shumë i rëndësishëm dhe shumë i madh. Na ka sjellë shumë të mira njëkohësisht, mirë po edhe mund të jetë ndikimi i rrjeteve sociale dhe fëmijët kalojnë shumë kohë para ekraneve. Ajo realisht të sjell edhe shumë problematika të tjera. Edhe mendoj se është një prej sfidave të rënda edhe problematike tani edhe me ardhjen e inteligjencës artificiale. Njëkohësisht në këtë kohë prindërit edhe nuk kanë shumë kohë të përkushtohen në fëmijëve. Janë të zënë me punë. Shpesh e përdorim në jetën e përditshme, themi dinamika e jetës, është vërtet është jetojmë një jetë të shpejtë, edhe ajo krejt ndikon në sistemin nervor tonin. Ne jemi krejt të stimuluar, të stërstimuluar. Dhe kjo njëjtë është një sfidë. Njëkohësisht edhe ajo, të them, prindërit e ri shpesh herë ndjehen edhe të gjikuar nga për atë se si zgjedhin mënyrat të reja për të edukuar fëmijën dhe nuk parapaqejnë më vetëm atë tradicionalen. Ato thirrja e këtyre tabuave njëjtë është e sfidë. Po është e sfidë edhe për ne vetë prindërit, se ne nuk i kemi të gatshme të mësuar këtë model të prindërimit. Edhe nga një herë ti gjendesh në një situatë të re edhe ti thjesht nuk e njeh, shumë më lehtë të vinë të reagosh ashtu siç jemi të mësuar ose siç kanë reaguar ndaj neve. Edhe nga një herë unë vetë ndali veten edhe mendohem, them tani se çdo kush prej neve ka një fëmijë të mbrëmshëm. Edhe pse jemi të rritur e kemi një fëmijë brenda neve. Nga një herë shoh prindërit kur kapen me fëmijën, mund të shohësh se si shtinin atë fëmijën i mbrëmshëm i atij të rriturit me atë të voglit. Edhe atëherë përgjegjësia gjithsesi është tek ne të rriturit të vetë kontrollohemi. Të vetë kontrollohemi pasi që duam të mësojmë edhe ato se si bëhet e njëjta. Po.
Cilit janë disa teknikat e efektshme për të menaxhuar ndoshta situata të vështira ose sfiduese dhe konfliktet me fëmijët dhe njëkohësisht në anën tjetër për të ruajtur një qasje pozitive si prindër ndaj këtyre fëmijëve? Çdo herë çelësi dhe themeli është tek ajo të jemi të ngrohtë, mos e ngrejmë zërin. Unë në këtë qasje as që nuk du të përmendi të thotë se dhuna fizike as nuk vjen parasysh, mirë po edhe as të tentojmë të provojmë të mos të ngrejmë zërin. Të provojmë çdo herë fëmijët nëse ka një problematik të japim dy opsione, që të mund të zgjedhje. Nganjëherë janë përditshmëri, fëmia nuk don të vesh diçka, e dua këtë, nuk e dua atë, vonohet. Për ta përshpejtuar procesin i japim dy opsione, a dëshiron të vesh bluzën e kuqe apo e don të kaltërtën, që japim ndjesinë se ai ka vetë fuqi të marrë vendimin për vete. Ashtu edhe mësohet të marrin vendime. Të marrin përgjegjësi edhe nuk je ti ajo që marrësh vendimin në vend të fëmijët. Gjithashtu mund të përmendim shumë e rëndësishme është të thotë dënime dhe ndëshkime mos ketë. Ti spjegohet fëmijët se çfarë është pasoja. Në qoftë se dallimi këtu tek edukimi tradicional është nëse fëmiu prish ndonjë lojë, zakonisht ajo që e para na vjen është mos e prish se nuk të blej tjetër më. Në këtë qasje ne që e preferojmë është se i tregojsh në qoftë se do ta prishish atë lojë, do ta dish se nuk do e kesish më. Të ballafaqohet me pasojën, ajo është dallimi. Nuk janë ndalosh mos e prish, ai prap vetë do të vendosë se prish ose jo. Edhe nëse e prish, pas asaj ai vërtet e shef se më nuk e ka. Do të ballafaqohet me pasojën dhe jo me ndëshkimin edhe me dënimin. Një kushti shumë e rëndësishme është të vëmë fokusin tek sjelljet pozitive, tek sjelljet e mira. Mos të jemi të orientuar çdo herë vetëm në rezultat. Nëse fëmia bën diçka, mos e presim rezultatin, ai ka bërë të mirë edhe të keq që të lavdërojmë edhe të themi bravo sa të mirë pas ke bërë. Në këtë rast fokusi është te procesi. Ta lavdërojmë mundin që e ka dhënë fëmiu për të bërë diçka. Sado që rezultati ndonjëherë është më pak i mirë ose më shumë i mirë. Të lavdërojmë dhe të përforcojmë sjelljet e mira. Po. Përveç kësaj teme që aq bukur e elaboruat që ndikimin e prindërimit ose atë qasjen pozitive që duhet ta kenë prindërit, gjithashtu unë dua të ndalem pak edhe në një tjetër tematik që është shumë e rëndësishme e që besoj që duhet edhe më shumë të flitet për këtë, për rolin që kanë psikologët, pra rolin e psikologëve fillimisht të fillojmë nëpër institucione shëndetësore, për shembull nëpër spitale. Çfarë roli dhe çfarë qasje duhet të kenë psikologët? Trupi dhe mendja, po të them edhe shpirti janë të ndërlidhura mes veti. Edhe nuk është të thjesht e mundur personi të ketë nevojë për ndihmë mjekësore, të jetë i hospitalizuar apo të jetë në ndonjë mjekim mjekësor, edhe ajo gjendje fizike që e ka mos ja preke edhe mendësinë apo shëndetin mendor. Ashtu që patjetër është në atë ekipin mjekësor të marrë pjesë, ashtu siç është mjeku, siç jep mjeku diagnozën, kemi anesteziologun, është një ekip, aty patjetër të marrë pjesë edhe psikologu. E lehtëson punën, bashkëpunon me pacientin, bashkëpunon me familjarët, bashkëpunon edhe me mjekët. Pacientin e përgatit do të thotë varësisht, ka njëherë janë edhe diagnoza të rënda, e përgatit për atë se çka e pret. E përgatit fëmijën, për shembull njëjtë kënaqësi është e lidhur edhe me atë më herët që e përmenda, i frikësojnë fëmijët nga spitali, nga mjeku, nga infermierët, atë që e përmenda më herët. E më bën një lloj manipulimi nëse nuk më dëgjon, dhe ta japim një gjilpon. Edhe formojmë një lloj frige tek fëmijët prej spitalit, prej mjekëve që absolutisht është e gabuar. Edhe në këtë aspekt psikologët duhet të mundohen ta zvoglojnë, do të thotë atë lloj frige tek pacientët e rritur, të ndihmojnë të parapërgatiten psikikisht për atë çka i pret, me automatizëm e lehtësojnë punën që mjekët pastaj e kanë. Se të themi të drejtën, mjekët janë shumë të zënë me punën, edhe koha është e limituar për ata, dhe puna e tyre është të mjekojnë. Do të thotë smundjen fiziken tek pacientët, edhe me këto aspektet tjera absolutisht duhet të merret psikologu. Të flasim pak edhe për atë se si mund të ndihmojnë psikologët në spital, për shembull për menaxhimin e stresit edhe ankthit e pacientëve që përballen me dhëmbë ose sëmundje të rënda. Duke nënvizuar edhe pyetjen tjetër, a duhet çdo repart të ketë psikolog? Po, e them
me shumë gëzim se kemi ardhur në atë kohë që mund ta shohim atë ndryshim, se më herët, do të thotë konkretisht edhe në spitalin klinik të Tetovës, psikolog ka pat vetëm në repartin e psikiatrisë. Do të thotë as pak nuk është pa nevoja që psikologët të jenë edhe në repartet tjera. Tani kemi fatin që ajo ka ndryshuar, edhe psikolog kemi në ginekologji, në për repartet e tjera, siç thash edhe të pediatria tek fëmijët, dhe është një ndryshim shumë pozitiv edhe shumë i mirë. Edhe besoj se për shkak se shëndeti mental me të vërtet luan rol në kualitetin e jetës të njerëzve, në përgjithësi në shoqëri. Dhe si ndihmojnë psikologët për të larguar stresin dhe anktin këto pacientë me sëmundje të rënda? Patjetër se ka teknika të ndryshme, teknikat për relaksim, edhe gjithsesi është i rëndësishëm vlerësimi. Psikologët janë profesionistë, të themi të drejtën, dhe edhe me di fjali ai shef nevojën që realisht pacienti e ka. Ka njëherë edhe nga vetë lëvizjet e trupit në mënyrë jo verbale ata vërejnë dhe mund të vlerësojnë dhe të shihet se për çfarë ndihme ka nevojë. Ka njëherë edhe pse na duken të vogla disa ndihmesa, mirë po vlerësimi i pacientëve, për shembull pacientët që janë të onkologjisë, ato kohë mbas kohe do të kthehen në spital të marrin terapi, po. Do thotë është në vazhdojshmëri, do të thotë shëndeti mental i tyre është i prekur, edhe në konsultim me psikologun shumë më lehtë është, disa njerëz kanë nevojë për shembull për më shumë kontakte nga ana e jashtme. Edhe psikologu atëherë inkurajon familjarët, bisedon edhe me familjarët, bashkëpunon që të ndihmohet në atë aspekt, se shihet e nevojshme që pacienti ka nevojë për t'u mbajë morali. Nga ana tjetër kemi pacient që ka nevojë për më shumë qetësi. Edhe mirë po ne në kulturë kemi, shpesh na vjen turp, tu themi njerëzit mos vini në vizita edhe kështu. Në atë aspekt gjithashtu mund të jep rekomandime pasi që mjeku ka preferuar ose psikologu ka preferuar mos të. Gjatë hospitalizimeve kemi pacientë të cilët realisht u hapën një ndjesi të sigurisë nëse infermierja vjen më shpesh t'i vizitojë, psikologu e vëren se ka. Do thotë që vlerësime të ndryshme dhe situata të ndryshme në bazë të nevojës. Fëmijët kanë nevojë të ndjehen më të sigurt, më të rehatshëm, dhe duhet të jepet edhe kjo ndihmë psikologjike. Si bashkëpunon psikologu i spitalit pra me mjekat, me infermierët, me personelin mjekësor për të ofruar një kujdes të plot të pacientëve në një mjedis spitalor? Përmendëm pak më herët që pacientët të cilët janë të sëmurë dhe kanë edhe atë frikën, edhe atë stresin, edhe atë mërzinë se çfarë fakt do të ndodh, pra cili duhet të jetë ky bashkëpunim në mes të personelit mjekësor dhe psikologut? Po të themi psikologu ka atë rolin e urës lidhëse ndërmjet krejtëve që të vërtet mundet situata të jetë më lehtë e përballueshme për të gjithë. Atë që thash më herët, mjekët vërtet nuk kanë kohë dhe nuk mundën dhe nuk është punë e tyre të merren me këtë pjesë, ndërsa psikologu mund të përgatitje pacientët që shumë më lehtë të mundën të përballojnë dhe të hecë puna e mjekëve më lehtë, njëkohësisht edhe familjarëve. Është një bashkëpunim i cili duhet të jetë një rreth. Një zinxhir në fakt. Një zinxhir në fakt. Përveç kësaj, unë dua të ndalem pak edhe në atë që përveç pjesës së institucioneve shëndetësore, cili është roli që ka psikologu në shkolla? Ndoshta kjo ndërlidhet apo institucionet arsimore, ndërlidhet në pjesën e parë kur përmendëm prindërimin, ndoshta është ai trekançi pedagogjik që ndoshta duhet të funksionojë më shumë. Po, absolutisht, edhe këtu kemi një zinxhir. Çdo herë roli psikologut është do të japë ndihmë, të japë mbështetje. Këtu është shumë e rëndësishme të bashkëpunohet dhe të ketë bashkëpunim mes mësimdhënësve, prindit, fëmijët edhe vetë psikologut. Në për shkolla fokusi është tek sjelljet problematike. Në për shkolla ka dhunë, bulizojnë fëmijët, ka ankth, ka sjellje të themi më problematike. Roli i psikologut padyshim se duhet të jetë në atë të mundësojë një mjedis të shëndetshëm për të zhvilluar fëmijët. Atë që them me keqardhje njëjtë se tek ne roli i psikologut nuk ka pas aq rëndësi, është një tabu dhe për fat të keq janë të ngarkuar edhe shumë psikologët me punë administrative. Përveç që duhet të bëjnë Cilat janë disa problematika ose fenomene negative me cilat sot përballen nxënësit në shkolla dhe ku qëndron roli i psikologut në këtë mes?
Ndërlidhet është edhe me atë që thash më herët, bulizimi, keq trajtimi, fëmijët shpesh herë janë të refuzuar nga shoqëria, ka të bëjë edhe me atë kulturën edhe edukimin, ka edhe agresivitet, teknologjia njëjtë luan shumë rol, fëmijët atë që shohin shpesh herë është një problematikë e kohës së sotme, edhe roli kryesor është psikologët me të vërtetë të marrin masa se pas edukimit në shtëpi, roli kryesor në edukimin e fëmijëve e dim të gjithë se është institucionet shkollore. Çfarë teknikash përdorin psikologët nëpër shkolla në fakt për nxënësit për të mbështetur zhvillimin emocional edhe njëkohësisht social të nxënësve? Po ajo që më së shumti përdoret është këshillimet individuale. Mirë po, me keqardhje e them se zakonisht tek ne dërgohen tek psikologu vetëm fëmijët problematike dhe i themi shkon tek psikologu. Hapësirë duhet të jepet edhe fëmijëve që në atë rast janë viktima. Psikologu do të hap hapësirë të ndëgjojë edhe këto të tjerët. Atë që thash më herët, patjetër të ketë bashkëpunim. Edhe prindërit duhet marrën pjesën e përgjegjësisë se të gjithë fëmijët mund të gabojnë. Do thotë nuk është se je i keq ose i mirë. Atë që tham më herët nuk do të ketë ashtu lloj qasje. Fëmijët të gjithë gabojnë dhe të gabojsh është në rregull, por të marrësh përgjegjësi që të përmirësojsh. Edhe atë që të themi nëpër shkollat në vendet perëndimore të zhvilluara ndodh edhe shpresoj se do të kemi lëvizje edhe tek ne në atë aspekt është se psikologu me të vërtetë duhet të kalojë kohë nëpër klasa. Psikologu çdo javë do të jetë minimum 2 herë në javë, nga 2 orë të kalojë kohë bashkë me mësuesin, mos e pengoje mësimin, mirë po të jetë prezente dhe të bashkëpunoj, të ndihmoj fëmijëve që kanë nevojë për pak më shumë. Në atë mënyrë do të njoftojë dhe do të shohë elemente, do të shohë të themi edhe simptomat nëse dikush ka sjellje të çrregullta apo vështirësi në zhvillim. Ajo është mënyra e vetme për të pa edhe për të formuar marrëdhënie me çdo individ, me çdo fëmijë, dhe në atë mënyrë fëmijët vetë formojnë besim tek psikologu. Pastaj nëse vinë deri tek ndonjë problematik, shumë më lehtë kanë të drejtohen tek psikologu dhe sinqerisht ta shprehin atë që është. Mos jetë roli i psikologut të merret vetëm me personin problematik dhe shkon te psikologu, ai nuk ka asnjë lloj efekti. Do thotë sinqerisht psikologët duhet të kalojnë kohë nëpër klasa me nxënësit. Le të themi porosia ose ai mesazhi për në fund. Ju pak më herët e përmendët që na gëzon fakti që në shoqërinë tonë kanë filluar njerëzit, domethënë që të kërkojnë ndihmë psikologjike kur e shohin të nevojshme për të mirën e shëndetit të tyre mendor, por cilat ishte porosia juaj si profesioniste e kësaj fushë për ta vizituar më shpesh psikologun, për të thyer tabut dhe komplekset, për të luftuar në fakt këto komplekse për pasur një shoqëri me një shëndet më të mirë mendor? Ajo është të jemi më të hapur. Të jemi më të hapur se të bëjmë dallimin mes çfarë është të shkojsh tek psikiatri dhe çfarë është të shkojsh tek psikologu. Do të thotë psikologët nuk merren vetëm me problematika të mëdha apo të themi më smundje. Çdo fazë në jetë ka vështirësitë e veta, qoftë ato se janë edhe faza të mira. Gjatë jetës janë të vështira. Prandaj edhe prej në moshën më të vogël, fëmijët kanë nevojë dhe prandaj jepet ndihmë psikologjike. Të jemi më të hapur ndaj asaj se është absolutisht normale. Të gjithë kalojmë faza të ndryshme, të themi dhe kriza të ndryshme. Qoftë nganjëherë se janë edhe të mira. Janë ndryshime të mira. Edhe fëmijë kur na lindën është një ndryshim, jemi krejt të lumtur se ka lind fëmijë. Mirë po ndryshimi që ndodh në jetën, në përditshmëritë, në psikologjinë, në trupin e nënës, po edhe të familjarëve ndikimi është i madh. Do thotë të jemi të hapur të kërkojmë ndihmë, pasi që absolutisht nuk është e turp. E dashur, unë të falenderoj shumë për këtë bisedë kaq të këndshme, cilën e zhvilluam bashkë, shumë e dobishme për qytetarët, shumë e dobishme për të gjithë ne në fakt, sepse roli i psikologut është edhe më i gjerë për të gjithë qytetarët, jo vetëm për ata të cilët mendojnë që kanë nevojë për seanca të tilla. Unë ju falenderoj shumë për kontributin tuaj edhe një herë. Faleminderit gjithashtu. Të nderuar shikues, pra kemi trajtuar një temë tjetër shumë të rëndësishme psikologjike që ndërlidhet me rolin që kanë psikologët në shoqërinë tonë, në institucionet arsimore, institucionet shëndetësore dhe njëkohësisht që jemi ndalur me theksin e bisedës tek zhvillimi emocional i fëmijëve dhe prindërimi pozitiv. Unë uroj që këshillat dhe mesazhet që i keni marrë nga profesionistë e ftuar në studio do i keni parasysh dhe do të mundoni që të jetoni një jetë sa më të shëndetshme. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë shihemi javën tjetër me tema të tjera shëndetësore. Deri atëherë mbëshemi shumë shëndet. Mirupafshim.